Omikroni nuk e gjeti ministrin e shëndetësisë në Kosovë. Derisa vendi po përballet me rritjen e numrit të infektuarve, ish-ministri i shëndetësisë Ihmet Rahmani po e kritikon ministrin aktual Rifat Latifi se e ka humbur fokusin në punën që ka marrë përsipër. Unë s'jam tu pa plan, s'jam tu pa plan që në rast se na vije nivali i re me variantin e ri, edhe shtohet nevoja për hospitalizim, që do të veprojmë ndryshe, jo si në kalumen, jo si në verë për shembull. Në verë kur kemë pas një kolaps, themi, gati se total të njësive tjera, shërbimeve tjera për pacient në favor të ofrimit shërbime vetëm për pacient me COVID. Por përveç pandemis, Rahmani konsideron se ministri i ri Rifat Latifi duhet të fokusohet edhe në proceset e tjera të lëna anash, gjë për të cilën ish ministri është optimist. Procese jo që nuk kanë përparu, po kanë shku mbrapa. Ato procese duhet ministri aktual për post pandemis, besoj që ka vullnet, ka përvoj edhe dije, që t'i shty, sepse pa i shty ato procese, shëndetësia Covid-i do t'kaloj një dit, për problemet e mëdhaja që i kem pas, duke i trajtu, duke i shty për para me zgjidh, kanë degradu. A i i bëri thirje ministrit Latifi që ta promovoj punën e ti sa më shumë, për ndryshe, thot se do të mbetet i pavërejtshëm.